Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pa Gjur. Jemi live këtu në ekranin e Report TV, ku si çdo ditë dhe ditën e sotme do të jemi rreth një orë në transmetim dhe sot do të flasim për një substancë shumë të rrezikshme që quhet fotoksin, në fakt përdoret si preparat për mbrojtjen e bimëve, por fatkeqësisht është përdorur dhe përdoret edhe për njerëzit të cilët duan të japin fund jetës së tyre. Dhe vetëm përpara pak ditëve, të gjithë jeni informuar nga edicioni i lajmeve këtu në Report TV për vetvrasjen, vethelmimi më saktë 25 vjeçare nga Lezhë, një ngjarje e rëndë që u bë akoma më e rëndë kur u zbulua se kjo 25 vjeçare kishte lënë një letër ku tregonte se dhunoi dhe përndiqej nga ish partneri i saj 3 muaj të divorcuar dhe ky fundit me emrin Eraldo Fizi vazhdon ende të jetë në kërkim nga policia. Por në fakt duke u nisur për gjatë 3 muajve të parë të këtij vitit, ka patur shumë raste të cilët i kanë dhënë fund jetës duke pirë fotoksin. Do të flasim sot për këtë fenomen vërtet të frikshëm dhe të rrezikshëm, pasi fotoksina mund të blihet lirshëm jo vetëm në kryeqytet, po kudo në Shqipëri. Unë sot në studio për të folur rreth kësaj teme kam avokatin Alban Duraj, përshëndetje dhe mirë se erdhe avokat. Faleminderit, mirë se u gjeta. Kam psikologen Fabiola Elezaj, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Ju falenderoj që ju kam të dyve në studio, ne pas pak do të kemi një lidhje direkte nga Lezhë për ngjarjen e rëndë të 25 vjeçares që besoj jeni informuar për ngjarjen e rëndë, por do të kemi edhe sociologen Entela Binjaku pas pak në një lidhje për të folur dhe padyshim për të dhënë dhe këshilla të duhura nga një psikologe në raste të tilla, por dhe nga një avokat për të kuptuar që pse kjo fotoksina, një barn helmus, blihet kaq kollaj në çdo farmaci bujqësore, në çdo vend të Shqipërisë. Por vetëm pas pak Alban, se fillimisht dua të prezantoj një kronik për të gjitha ngjarjet e ndodhura të vethelmimit në Shqipëri nga janari deri në mars, por duke u fokusuar më së shumti tek ngjarja e rëndë e ndodhur përpara disa ditëve në Lezhë, ku 25 vjeçaria u vethelmua me këtë barn të quajtur fotoksin. E ndjekim dhe rikthehemi. Një tjetër jetë e re është shuar pas konsumimit të fostoksinës, duke rikthyer edhe një herë alarmin për përdorimin e kësaj substance vdekjeprurëse në Shqipëri. Më 10 mars, 25 vjeçaria Gjuana Nikolli nga Lezhë humbi jetën në spitalin e QSU-s në Tiranë, pasi dyshohet se kishte konsumuar fostoksin. E reja mbërriti në spital pa shenja jete dhe sipas dyshimeve paraprake, ajo ka pësuar një arrest kardiak si pasojë e helmimit. Rrethanat që e quan drejt këtij akti mbeten ende të paqarta, por familjarët kanë ngritur dyshime për dhunë nga partneri i saj. Ata pretendojnë se 25 vjeçaria kishte shenja dhune në trup dhe se konfliktet me të mund të kenë shtyrë drejt këtij vendimi fatal. Ky është rasti më i fundit i një serie ngjarjesh tragjike që kanë rikthyer në vëmendje një problem të rëndë të shëndetit publik në vend, përdorimin e fostoksinës si mjet vethelmimi. Edhe muaji shkurt i vitit 2026 u shoqërua me raste të ngjashme. Më 17 shkurt, një re humbi jetën pasi dyshohet se kishte konsumuar lëndë helmuese në banesën e saj në Sukth. Ajo dërgua fillimisht në spitalin e Durrësit, por nuk arriti të mbijetojë. Vetëm një ditë më pas, në Fushkruj një tjetër e re humbi jetën, pasi dyshohet se u vethelmua sërish nga e njëjta substancë. Fostoksina, e njohur në përbërje si aluminium fosfin, përdoret për dezinfektimin e magazinave të drithrave, por në kontakt me lagështin, ajo çliron gazin fosfin, një gaz shumë toksik për organizmin e njeriut. Mjafton një sasi e vogël për të shkaktuar helmim të rënd, dështim të organeve jetike dhe si pasojë vdekje. Mjekët theksojnë se nuk ekziston një antidot specifike që ta neutralizojë këtë helm. Ajo që e bën situatën edhe më alarmante është fakti se fostoksina mund të blihet me lehtësi në farmaci bujqësore, shpesh pa recetë apo dokumentacion përkatës profesional. Ligjërisht, kjo substancë duhet të tregtohet në kushte të rrepta dhe vetëm për përdorim të kontrolluar bujqësor. Megjithatë, në praktikë kontrollet rezultojnë të dobta. Ndërkohë, mesazhi i ekspertëve mbetet i qartë se fostoksina nuk është një produkt i zakonshëm tregu, është një helm industrial që kërkon kontroll maksimal. Çdo neglizhencë në trajtim dhe tregtimin e saj mund të ketë pasoja fatale. Sa kohë që kjo substancë do të jetë lehtësisht të aksesueshme, rreziku për përdorim të qëllimshëm apo aksidental do të mbetet i lartë. E dashur Fabiola, do e nis me ju sigurisht, shumë ngjarje kemi pasur për gjatë
këtyre 3 muajve të parë të vitit 2026, por duke marrë shkak tek ngjarja e fundit e cila u bë shumë mediatike dhe një ngjarje goxha e rëndë, nga letra që u zbulua më pas që kishte lënë viktima që tregonte pak a shumë në atë letër që shkaku ishte dhuna dhe përndjekja që e çoi atë në vetë elmim. Pse të gjithë shkojnë te fotoksina? Sepse duan të sigurohen që nuk do të ketë kthim pas. E them këtë sepse fotoksina, sikurse edhe u tha që parë, është një helm i fuqishëm për trupin e njeriut. Dhe në momentin kur ne jemi në atë gradën e fundit të depresionit dhe kur mendojmë që jeta jo nuk ka më vlerë dhe duam thjesht të shpëtojmë, e thë ndryshe jemi egoist, sepse të vrasësh veten do të thotë që je egoist, nuk mendon as pak për atë që lën pas. Në ato momente kur ne mendojmë pikërisht për t'i dhënë fund jetës, duam të gjejmë zgjidhjen që vërtet do të zjapi efektin e duhur. Dhe nëse neve mendojmë se mund të marrim një shumë të madhe paracetamolësh për shembull, nëse ne konsumojmë atë, mund të kemi një rizgjim, ndoshta në ndihmën e aparaturave apo të mjekëve. Dhe kjo do të jetë pasojë psikologjike më pas me çfarë do të përballesh, me pyetjet e shumta, pse e bëre, cili ishte shkaku, gjë që personi i cili ka rënë në depresion tashmë nuk do të jetë i aftë për ta përballuar. Dua të pyes për ngjarjen e 25 vjeçare, se cila u vetelmua vetëm përpara një jave, duke u bazuar gjithnjë në lajme të cilat kanë dalë në portale të ndryshme, familjarët, prindrit janë në zi, sigurisht askush nuk ka folur, vetëm disa të afërm kanë treguar që ishte dhuna shkaku, le të themi përndjekja nga ish partneri. Si e shikoni këtë ngjarje? Nuk është folur asnjëherë dhe ndaj sot vendosa të kisha një psikologe dhe për të folur për fenomenin duke marrë shkak nga ngjarja e fundit. A ka qenë kjo e re në një depresion që e ka çuar pikërisht në atë vendim fatal për t'i dhënë fund jetës, apo frika nga përndekja e çoi aty? Nuk mund ta përjashtoj si rast, personalisht jo. Për 2 arsye kryesore. Në momentin kur neve kemi një të re në atë moshë, për më tepër në kulmin e rinisë për të dashuruar jetën, patjetër duhet të shikojmë të dyja kahet. Duhet të shikojmë arsyen se pse e shtyu deri në atë gradë dhe më tepër të hulumtojmë nëse ajo e re ka patur problematika të mëhershme. Pra, a ka patur familjar të cilët kanë folur me të që ka qenë shqetësuar, gradën që ka qenë shqetësuar, sepse një njeri kur fillon të kalon në depresion ndryshon rutina e ditës. Pra, nuk je si çdo ditë, nuk je më i qeshur si përhera, nuk i kushton rëndësi vetes si përhera. Këto janë elemente të vogla të cilët dashur pa dashur ne nuk i kushtojmë rëndësi. Por ne jemi popull pa dashur të gjykojë askënd që duam të gjejmë thjesht fajtorin. Dhe duke menduar që ish bashorti është gjallë dhe po ja vendosin farin atij. Ai është pallur në kërkim nga policia dhe është në arrati. E kuptoj. Dhe normalisht çdo kush që trembet, ndoshta mund të jetë dhe fajtor, por çdo kush që trembet do të synojë që të mbrojë veten. Ama nuk mund të përjashtojmë dhe krahun tjetër. Siç e thash, mund të ketë problematika të shëndetit mendor, të cilët nuk janë parë më herët tek reja dhe nuk janë trajtuar për më tepër. Dhe kanë çuar deri në atë pikë, në atë akt fatal. Në fakt, unë dua t'jap ngushëllime gjithë familjes së 25 vjeçares, është një ngjarje e rëndë, u largua nga kjo jetë në kulmin e moshës, por dua t'jap një sikron të shkurtër Alban për të kuptuar se çfarë thot një afërmja e viktimës, duke bërë shkaktar ish bashkëshortin se ai e shtyu të merrte këtë vendim fatal. E ndjekim. Kur ka shpreh shqetësimet e familjave të ajo, familja ka shku në familjen e tyne dhe e kanë marrë vajzën. I kanë thënë që ne do ta marrim vajzën. Për këtë arsye, edhe ato nuk kanë kundërshtuar. Pastaj kjo jetoi aty, pastaj mrapa do shikonte jetën e vet, shkoi në Tiranë, me jetu atje. Donte një ditë mrapa do fillonte punë ajo. Do fillonte punë. Domethënë po e shikonte me një këndvështrim tjetër jetën. Flasin, mos të heshtin. Ormai kanë ndryshu ajo kohë. Tash janë të lira. Duhet ç'të them unë. Ne jemi shumë të rënditur për këtë gjë dhe nuk e di se si merren edhe këto fjalë tash më thonë. I dashur Alban, jo vetëm rasti 25 vjeçares që mori këtë akt fatal, por shumë raste që unë kam trajtuar në studion e emisionit Pa Gjurmë, shumë gra të cilat janë ndier të dhunuara, të kërcënuara, kanë kërkuar ndihmë nëpër institucione tek familjarët e tyre, nuk e kanë marrë këtë lloj ndihme dhe ndonjëherë janë arratisur, le të themi, janë larguar, janë zhdukur, janë kërkuar në këtë studio, jo vetëm në rastin fatal që largohen nga kjo jetë, siç ndodhi me rastin 25 vjeçares. Ore, funksionojnë këto institucione në vendin tonë, sepse e afërmja kësaj 25
vjeçare tregoi që vajza kishte kërkuar ndihmë tek familjarët, ata e kishin marrë, ajo po shikote jetën ndryshe dashur Fabiola. Pra duket sikur gjithçka ishte në rregull, por do ma shpjegosh edhe këtë pjesë. Ju si një avokat, funksionojnë këto institucione kur njerëzit kërkojnë ndihmë? Në njerë ato urdhër mbrojtje më duke si letra pa vlerë, që nuk funksionojnë. Ne kemi shumë probleme në mënyrën e aplikimit, qoftë për ligjit të masave për mbrojtje nga dhuna në familje, por edhe të ligjit penal, i cili realisht ka dënime shumë të larta për ata të cilët ushtrojnë dhunë psikologjike apo dhunë në familje, dhunë ndaj ish-bashkëjetuesve, ish-bashortëve. Unë mendoj që institucionet abuzojnë me mënyrën se si aplikojnë ligjin, por edhe mënyrën se si presin këto viktima. Pra, pothuajset në të gjitha rastet i shikojnë ose si statistika, që do thot, ose për ti shtytur këto konflikte në mënyrë sa më të thella, që do thot nuk ka një punonjës social i cili duhet jetë në momentin kur bëhet një kallëzim penal apo një psikolog i cili e ka të detyrueshëm edhe në respekt të ligjit për masa ndaj dhunës në familje, ku viktima duhet që të merret edhe të bëhet një lloj terapie, por mënyra se si vepron policia në momentin që merret një kallëzim është një mënyrë që i degradon, pra i thellon çiftin apo ish çiftin në një konflikt më të gjerë, që do thotë akuzat të cilat mund t'ia fusin ish-bashortit apo bashortit dhe e agravojnë si situatë, edhe kur këta marrin një vendim penal apo një dënim penal, dalin nga burgu nuk janë të rehabilituar. Pra mund të kenë humbur shtëpinë, për shkak sepse mund të kenë marrë kredi, humbin punën, pra institucionet tu i shtyn konfliktet familjare drejt... Pra atje ku duhet të shkojmë të gjejmë një zgjidhje, nuk e gjen zgjidhje me mënyrën se si reagojnë dhe mënyrën se si i trajtojnë këto raste. Pra rastet është për të ardhur keq që kemi punonjës të policisë të cilët fusin akuza të pafundme ndaj ish-bashortëve apo anasjella, sepse nuk është se... Edhe situata... Kemi edhe raste të tillë, pra shumë raste kemi kur bashortja merr fëmijët dhe aratiset, që do thotë nuk do që t'i shikoj bashorti. E qartë, ja, të shumë të raste dhe shumë të denoncime që unë trajtoj çdo ditë. Pra nuk janë vetëm femrat të cilat dhunohen, por janë edhe meshkujt. Kemi dhunë ndaj fëmijëve që policia këtu as nuk jeton fare apo organi akuzës dhe raste të cilat që meshkujt apo ish-bashortët dorëzohen sepse kanë frikë nga që ish-bashortja mund t'i bëj kallëzim penal dhe shkojnë në burg. Ata dalin, shpyejnë dënimin, kanë frikë që të takojnë fëmijët e tyre dhe këto vim për shkak të mos funksionimit të institucioneve, të policisë, të shërbimit social, të psikologëve. Edhe në rastin konkret nuk e di nëse e kanë denoncuar rastin në policia. A ka patur një denoncim në policia? Pra polici? kjo është për tu investiguar nga ana juaj dhe çfarë ka reaguar, si ka reaguar policia, sepse ka dhe nga ato raste kur policia nuk e merr fare kallëzimin. Pra qytetari shkon të bëj një denoncim dhe uniformat pra nuk në e marrin rastin fare si konkret mund kallëzim. ketë shkuar viktima, ka bërë kallëzimin penal, policat ose për shkaqe të korruptimit, pra të korrupsionit monetar, apo për shkak të një, le të themi, fuqie që mund të ketë patur agresori apo ai që ka ushtruar dhunën, kanë frikë ose nuk e marrin fare, grisin fare kallëzimin, edhe kur e marrin nuk e delegojnë në organin e akuzës apo në prokurori, sepse policia është stacioni i parë që qytetarët dinë ku të ankohen. Pastaj se çfarë bëhet me atë kallëzim nuk e merr vesh asnjë. Dhe në këtë rast mund të jemi përpara këtij fakti. Nuk kanë ekzistuar institucionet. Por do kem kolegun Ervisila nga Lezhë dhe do ta pyesim nëse ka patur një denoncim dhe ai mund ta ketë kërcënuar, ne nuk e dimë, nuk e paragjykojmë, por mundet t'i ketë bërë presion, e ka kërcënuar, i ka thënë hajde do jetosh me mua, kush je ti që ke ikur nga shtëpia ime dhe nga këto trysni apo presione që viktima mund të ndjerë në presion. Dashur Fabiola, shkurtimisht se do kalojmë në hapësirën e parë të reklamave. E dëgjua të afërmen e 25 vjeçare, se cila tregoi që ishte më e qetë kur erdhi në familje, do niste punën, do niste jetën nga e para dhe papritur ndodhi krejt e kundërta. Atëherë mund kemi të bëjmë, janë normalisht hipoteza nga ana ime, mund kemi të bëjmë me presionin psikologjik të her pas hershëm që ajo nuk ka arritur dot ta përballojë. Pra flasim për një përndjekje, flasim edhe për dhunë. Dhe normalisht kur je i përndjekur do të thotë një gjumë jo i qetë,
një rutinë që ti dëshiron të rikthehesh jetës, por normalisht nuk e ke atë qetësinë mendore dhe ke për më tepër frikën se ndoshta midis tyre si çift, që sërish e rithem janë hipoteza, mund të ketë patur situata të tjera të paditura nga familjarët. Dhe normalisht në momentin kur përndiqesh dhe e di që askush nuk e di situatën e kaluar, ke frikën e paragjykimit. Dhe kur mendon paragjykimin, të dalin përpara shumë situata të tjera, mënyrën se si do ndihesh, mënyrën se si të tjerë do ndihen. Pra, humbet gjitha i imazhi i bukur, për më tepër ishte një vajzë shumë e bukur, humbet gjitha i imazhi i bukur e një të reje fantastike, dhe do të venitet përpara familjarëve të cilën mund ta kenë ngritur si një ëngjël për së gjalli. Ne do të flasim sërish për historinë e kësaj 25 vjeçare, por dhe për fenomenin e frikshëm të blerjes pa recetë të fotoksinës, ku gazetarja ime vetëm përpara 24 orëve ka dalë në kryeqytet, ka gjetur një farmaci bujësore dhe e ka bler fare lehtësisht. Do ta shikojmë atë material, do të pyes i dashur avokat Alban se si funksionon ligji, por kalojmë te këshilla e parë tek Obeni dhe rikthehemi sërish në studio. Mirë, jemi rikthyer në studio, jemi sërish bashkë live dashur miq, ku ditën e sotme po flasim për substancën më të rrezikshme fotoksin, një preparat që përdoret për mbrojtjen e bimëve, por që fatkeqësisht po përdoret edhe nga njerëzit. Kanë një lidhje direkte sociologen Entela Binjaku dhe dua ta përshëndes menjëherë. Entela, përshëndetje. Përshëndetje, Odeta, faleminderit. Të falenderoj dhe unë që të kam në këtë lidhje dhe në fakt fenomeni i vetelmimit me fotoksin po shtohet çdo ditë më shumë në shoqërinë shqiptare dhe duke marrë shkak nga ngjarja e ndodhur përpara pak ditëve, vetelmimi 25 vjeçares, po lexoja komente, shkrime të ndryshme dhe më dha përshtypjen që fotoksina është kthyer si ai simboli i vetvrasjes, e frikshme. Po, statistikat edhe nga Wikipedia tregojnë që helmimi me pesticide ose vetvrasja përmes përdorimit të pesticideve është shumë e lartë si numër. Gati 30% e rasteve në nivel global ndodhin pikërisht si rezultati i përdorimit të substancave pesticide. Dhe për shembull po lexoja sërish që në Kin kjo është një dukuri shumë e hasur veçanërisht tek gratë e zonave rurale. Sigurisht çdo kulturë, çdo shtet ka, si do themi, kulturën e vet dhe rastet e suicidit stimulohen në kultura të ndryshme ose ndodhin në mënyra të ndryshme në kultura të ndryshme. Tek ne po gjen shumë vend përdorimi i fotoksinës. E kemi dëgjuar në mjaft raste që qytetarë të ndryshëm, kryesisht të gjinisë femërore, kanë përdorur fotoksin në rastin e vetvrasjes. Mendimi im është që kjo substancë, me sa duket, gjendet shumë lehtë, nuk ka, si të themi, në një farë kufizimi në mënyrë të si arrin të sigurojnë qytetar. Dhe ndoshta e gjejnë, si të themi, jashtë për ta përdorur, kanë parë, me sa duket, që edhe efekti është i pakthyeshëm dhe ndoshta për këtë arsye besoj unë. Këtë që tha dhe psikologja Fabiola Elezi që ndodhet me mua në studio, sepse i bëra pyetjen, pse shkojnë te kjo substancë? Sepse është vdekje e sigurt duke përdorur këtë substancë të rrezikshme. Mendoj që po, sepse kemi parë, domethënë, që një pjesë e madhe e atyre që vetvriten përmes fotoksinës rezultatin e kanë fatal, sepse ka edhe mënyra të tjera se si tentojnë, domethënë, përmes mbidozës së ilaçeve, por jo në të gjitha rastet ajo konkludon në mënyrë fatale. Dhe për këtë arsye besoj unë i drejtohen fotoksinës. E dashur Entela, sepse po më shkruan dhe gazetarja ime Klaudia që janë orar të punës dhe nuk dua të mbaj gjatë në këtë lidhje dhe të falenderoj sinqerisht që gjete pak minuta të ishe në këtë lidhje direkte me emisionin Pa Gjurmë. Si një sociologe, çfarë këshille do jepje për shoqërinë shqiptare? Është kthyer në një fenomen vërtet i frikshëm. Statistika duke nisur për 3 mujorin e parë nga janari deri në mars, ende se kemi mbyllur këtë muaj, është diku numri 5 raste të ndodhura njëra pas tjetrës në vendin tonë.
Po, shumë e vërtet. Nuk duhet të harrojmë që statistikat e vetvrasjes në Shqipëri janë mjaft më të larta edhe se në Kosovë fjala vjen. Dukuria është shumë serioze, në më pak se 90 ditë që ka filluar viti ne kemi 5 raste. Rastet janë të shumta në çdo vit dhe nëse përpara disa vitesh kishim një farë konstante në këto raste fatkeqe, tani më rastet kanë ardhur dhe nga viti në vit domethënë janë shtuar. Këshilla ime do të ishte në rast të parë të flasim më shumë për shëndetin mendor, sepse në një numër të lartë të këtyre rasteve ka një episod depresioni ose ka një farë çrregullimi diku. Dhe ne flasim shumë pak për shëndetin mendor. E dashur Entela, më fal që të ndërpres, sepse unë prej shumë vitesh bëj një emision me problematika të ndryshme. Çdo ditë takoj gra, të cilat kanë probleme me shëndetin mendor. Fjalën do vethelmohem, e kam dëgjuar shpesh dhe mua kjo gjë më trëmb. Sa gra ma kanë thënë këtë gjë, jo vetëm në studio që i kam daluar, por edhe në zyrën time, edhe në telefon, edhe mesazh që më shkruajnë. Mua më trëmbin këto mesazhe që vinë çdo ditë në telefonin tim. Dhe vërtet është e frikshme dhe flasim shumë pak për shëndetin mendor. Po, edhe unë e vëre këto që edhe pse kemi vite që bisedojmë, shfrytëzojmë çdo hapësirë që ju na jepni që ne të çojmë në veshin e duhur këtë mesazh pra që këtyre mendimeve do duhet urrim larg, ka mjaft gjëra të bukura jeta dhe është shumë e shenjtë dhe kjo temë është shumë serioze të bisedohet, sepse nuk duhet të harrojmë që ata që lën pas këta njerëz që japin fundjetës janë po ashtu në situatë shumë të vështirë për veten e vet. Do të thënë, shënjohen edhe ata shumë nga këto akte në dukje individuale dhe në fakt individuale janë, por janë të tjerë që vuajnë shumë prej këtij akti. Dhe prandaj kjo temë me shëndetin mendor merr një rëndësi kaq të madhe, sepse numri i personave të përfshirë është shumë më i madh se sa e imagjinojmë ne. Dhe lidhur me ato që ju thatë, edhe unë e kam vënë re që shumë qytetarë, shumë njerëz, domethënë në momente të vështira e kanë si në maj të gjuhës të shprehjen që do t'i jap fundjetës. Kur fola për kulturën, në kultura të ndryshme, këto mendime suicidale interpretohen në mënyra të ndryshme, manifestohen në mënyra të ndryshme. Tek ne manifestohen edhe me këtë lehtësinë me të cilën ne i themi, domethënë, apo këta njerëz i thonë. Prandaj përveç shëndetit mendor, unë mendoj se një temë me rëndësi është, si të themi, vërja nën kontroll e këtyre mjeteve, e këtyre fjala vjen substancave, pesticide të rrezikshme dhe nuk duhet të sigurohen kaq thjesht sa që gjenden sot. Dhe një këshill ndoshta tjetër do të ishte duhet të flasim, sepse ne po flasim tani për gjinin femërore, e cila u preket më së shumti prej, si të themi, shëndetit mendor, rregullimeve të shëndetit mendor. Është shumë e predispozuar gjinia jonë se sa gjinia mashkullore, por gratë ose gjinia jonë ka atë dhuntin që të flasë, të kërkoj ndihmë, të ndaj hallin, të ndaj shqetësimin, po gjinia mashkullore e ka shumë më të vështirë. Edhe në kulturën tonë, kjo po ashtu bëhet edhe më e vështirë. Pra, edhe ku kanë shqetësime, e kanë të vështirë të kërkojnë ndihmë, të komunikojnë shqetësimin e tyre, dhe si të tillë e vuajnë edhe në heshtje nëse kanë, domethënë mendime suicidale apo çrregullime të shëndetit mendor. Entela, të falenderoj dhe për këshillën, të flasim sa më shumë për shëndetin mendor. Të falenderoj dhe të përshëndes. Faleminderit jo, shumë faleminderit. Faleminderit. Mirë, ishim me sociologen Entela Binjaku dhe në këto momente dua të prezantoj një material të shkurtër të gazetarës time Klaudia, e cila ka dalë në kryeqytet, në një zonë të kryeqytetit, ka gjetur një farmaci bujqësore, të parën që gjeti, dhe e ka bler lehtësisht pikërisht të substancë të rrezikshme. Por çfarë parashikon ligji, do të dëgjoj ty Alban, por ndjeki materialin. Prej javës
është në qendër të debateve publike është rikthyer shitja e aflastoksinës, një produkt i cilësuar mjaft i rrezikshëm dhe që sipas ligjit duhet të tregtohet vetëm me rregulla të qarta dhe nga persona të autorizuar, por sa zbatohet ky ligj në praktik, sot do të provojmë ta shikojmë bashkë këtë gjë, duke tentuar ta blim në një pikë shitje për të parë se sa lehtë apo vështirë është ta sigurosh atë. Në pak minuta ne arritëm ta sigurojmë fosfoksinën, një produkt për të cilin ligji parashikon kufizimet e qarta, por në realitet rezulton një aksesueshëm lehtësisht. Kjo është fosfoksina që arritëm të blejmë sot. Janë 10 kokra që kushtuan njësej 5.000 lekë të vjetra, i bie se cila prej tyre kushton 500 lekë. 10 kokra, 5.000 lekë të vjetra, mund ta blesh në farmacinë bujqësore, pa recetë, pa asgjë. Ligji ka përcaktuar qartë mënyrën se si shiten produktet farmaceutike, qoftë edhe në farmacitë bujqësore, ashtu sikurse kemi farmacitë për njerëzit, farmacitë e kafshëve, kemi edhe farmacitë bujqësore, ku pa patur recetën e agronomit, nuk mundet që të lëshoj produkt nga farmacia apo nga depoja farmaceutike. Nëse konstatohet që subjekti ka bërë një shitje të tillë, atëherë merr masë administrative, e cila masa shkon që me gjoba maksimale është 500.000 lekë të reja deri në heqjen e licencës, gjoba me letë është 50.000 lekë të reja apo 500.000 lekë të vjetra, dhe nëse është në mënyrë të përsëritur, hiqet licenca, por ka edhe një masë me gjobë. Pra, çdo farmaci bujqësore që shet këtë lloj substance të rrezikshme nuk mund ta shesi pa një recetë agronomit. Dhe cilat janë institucionet cilat mundet, por duhet dhe kanë detyrën për të kontrolluar një nga këto depot farmaceutike apo farmacitë. Ne kërkonim sot një përfaqësues të depove farmaceutike të kishim në studio apo në një lidhje, por nuk pranuan që të flisnin. Për të na dhënë një shpjegim se pse këto farmaci bujqësore shesin. Ata e kuptojnë problemin që bëjnë, që do thotë duke shkelur ligjin, pra duke ditur që pa patur recetë nuk mundet që ta lëshojnë produktin e tyre, por vendosin në prioritet lehtësinë për mënyrën se si bëhet tregti e para, dhe së dyti kanë interesin financiar. Pra nuk i intereson fare nëse qytetari mund ta marrë këtë fotoksinë dhe ta përdori, dhe në rastin konkret ne kemi gazetaren tuaj që duket që nuk është, domethënë nuk vjen nga një subjekt i cili mund t'i duhet për bimët e saj. Dhe ajo duket që është një gocë e re dhe për çfarë mund t'i duhet? Një vajzë e re? Ajo farmaci që e ka shitur, ajo duhet të mbajë, pra duhet fillojnë kontrole, duke filluar nga agjencia e cila e mbikëqyr një farmaci bujqësore, që është Agjencia Kombëtare e Kontrollit të Bimëve, dhe ky është autoriteti në barësi të Ministrisë së Bujqësisë, ka kryekput kontrollin e këtyre farmacive bujqësore. Kemi dhe farmacitë të tjera të cilat abuzojnë për mënyrën se si i japin produktet e tyre, pa recetë, dhe kjo duhet të marrë fund, sidomos tek farmacitë bujqësore, të cilat po bën një bashkëpunuese shumë e rëndësishme në vetvrasje të cilat po ndodhin në këtë shumë të vend. rinj dhe të reja. Nëse provohet që kjo farmaci, pra në rastin që ne po trajtojmë konkret, e ka ditur apo ka pas informacion, duhet të mbajë përgjegjësi penale nëse hetohet dhe provohet që ka ardhur nga një subjekt i caktuar. Dhe masa e dënimit është deri në 3 deri në 7 vjet, është në 99 i kodit penal, ku përveç se ish bashorti është në arati dhe... Në arati, për që organi akuzës do ta nxjerrë, pra nëse e vërteton apo e provon që ka ardhur depresioni, vetvrasje ka ardhur për shkak të ish bashortit, atëherë duhet futet në bashkëpunim edhe ajo farmaci bujqësore, në të cilën ajo ka gjetur atë trajtuar dhe ka substancë. shitur të substancë pa recetë. E qartë. Sepse qytetarët janë me probleme nga më të ndryshme, ne të gjithë jemi në një stres të jashtëzakonshëm për punën, për problemet familjare dhe për çdo gjë, dhe
Mund ta gjejnë të helm fare kollaj, e qartë. Por doli te qytetarët dhe më lejo, sepse gazetari me Klaudia teksa arriti të siguronte këtë substancë, po atë ditë pyeti disa qytetarë dhe i dëgjojmë të reagimet çfarë thonë qytetarët për shitjen e kësaj substance pa recetë. A jeni dakord që Fostoksina, që është një medikament që përdoret në bujqësi, të shitet pa recetë, pasi lajmet e fundit kanë treguar se po shitet masivisht dhe të rinj që kanë probleme të ndryshme po e përdorin për t'i bërë dëm vetes? Përderisa është helm, ajo nuk duhet shitet kurrë pa recetë. Derisa ajo është e rrezikshme, jo vetëm ajo, por çdo ilaç tjetër që mund ta jap pa rekomandimin e mjekut, nuk mund ta japin farmacit. Dhe këtë e sidomos për shëndetin tonë. Duke qenë se edhe jam në fushën e mjekësisë, kam marrë për mjekësi dhe normalisht unë rekomandoj që Fotoksina, duke qenë se është një ilaç me rrezikshmëri shumë të lartë, ai nuk mund të përdoret nga qytetar të zakonshëm. Edhe kur shitet në farmacitë bujqësore, duhet patjetër që të ketë një shpjegim të qartë për efektet anësore, gabimet që ndodhin për përdorimin e fotoksinës dhe nga ana tjetër personi që e merr duhet të jetë patjetër me adresë të plotë dhe me emër mbi emër të saktë, sepse ashtu siç edhe ju e thatë, ka shumë njerëz që e morin fotoksinën për ta përdorur për të mbrojtur bimet e tyre dhe nga ana tjetër ata e përdorin për të rrezikuar jetën. Pa recetë s'duhet asgjë. Asgjë. Ajo nuk ka antidot dhe brenda 1 minuti është Le të ketë çfarë duhet receta për të bindur unë që në qoftë se del negative, vi të kap ty e them se ti që je produsi. Kaq. Fjalët e tjera i merera. Edhe mos u dëgjofshin në këtë jetë. Keni parë lajmet e fundit? Jo, se kemi parë lajmet e fundit. Jo. Ja bëj shumë laçe pa recetë, jo Fotoksina. Ka që është farmaci, nuk se i lartë sa ja. Po ajo është vdekjeprurse. Po, vdekjeprurse. Mendoni se duhet të shitet pa recetë? Jo, kur. Po receta është i duhet kur shitet. Duhet t'i kapi ligji, t'i denoncojnë. Është vrasje, është krim. Ka ke tregu plot me një qeshe të vogël kokrat moja. Po. Barba. Po. Po mendoni se duhet të shitet pa recetë, kështu siç e shesin? Ku t'i gjonë është këtë se shesin, shteti ku është, se i lijon shteti në ato shesin që do të fitojnë, shteti ku është, që mos i lijoj, që kujtë i rinia vetën. Të ta shesin? Nuk duhet ta shesin. Jo. Ajo është dëmshme, nuk është. Për ne, shiqyrë nuk i marri. Mirë, jemi rikthyer në studio dhe kam një lidhje direkte gazetarin Elvis Ila nga Lezhë. Dua ta përshëndes me një herë. Elvis, përshëndetje. Dua të pyes ditën e sotme, nëse je duke më dëgjuar, po e kam Elvisin, nëse ke informacione për ngjarjen e rëndë të 25 vjeçares, e cila vetëm përpara pak ditëve u vetë helmua. A ka patur ndonjë denoncim në polici për dhunën e ushtruar nga ish partneri i saj apo për përndjekje? Keni informacione të tilla? Ju përshëndes nga Lezhë. Odeta në fakt është një ngjarje e cila ka tërnditur mbar opinionin publik në Lezhë, ka dëshmoj edhe pjesëmarrja në homazhet që u zhvilluan në ndërim të 25 vjeçares Gjoana Nikollaj në qendër të qytetit të Lezhës 3 ditë më parë, ku ishin të pranishëm një numër i konsiderueshëm personash, por edhe njerëz të njohur të res. Ajo çfarë duhet theksuar është fakti se të dy familjet ishin familje të mira dhe nuk njiheshin si problematike, ndaj dhe opinioni publik është shokuar nga ajo çfarë ka ndodhur, por edhe vetë të afërm të dy familjeve. Ajo çfarë duhet thënë është fakti se pikërisht dy personat, pra dy të rinj kishin qenë të lidhur për një kohë të gjatë dhe ishin njohur që në gjimnaz dhe këtë lidhje mes tyre kishin vendosur që ta kurorizonin edhe në martesë në muajin qershor të vitit që lan pas, por një martesë e cila zgjati vetëm pak muaj dhe për shkak të problemeve që kishin patur me njëri tjetrin, familja e vajzës kishte vendosur që ta merrin vajzën e tyre
tyre dhe gjithçka është bërë me mirëkuptimin të dy familjeve dhe nuk ka patur pra debata apo probleme gjatë asaj kohe mes tyre, që ka u dëshmua edhe nga vetë një afërme e vajzës ditën kur u zhvilluan homazhet në ndërim të saj, por siç duket qenë se dy të rinj kishin qenë shumë të lidhur me njëri tjetrin dhe e dëshironin njëri tjetrin, kishin rinisur sërish që të flitshin dhe aty kishte lindur normalisht edhe xhelozia mes tyre, pra gjatë muajve të fundit ku kishin nisur sërish komunikimet me njëri tjetrin dhe normalisht duke qenë se ata kishin vendosur që të rilidheshin pra dhe të kishin sërish komunikime mes tyre, aty siç duket pra ka lindur sërish mosmarrveshje mes dy të rinjve, duke quar pikërisht edhe në pra debate, por edhe dyshohet që është ushtruar edhe dhunë ndaj vajzës, nga ajo çfarë është deklaruar deri me tani, duke i referuar edhe njoftimit të policisë për të cilin është shpallur në kërkim edhe një 25 vjeçari për këtë ngjarje, por gjithsesi kjo pritet për të ushtruar nga ana e uniformave blu, pra dhe prokuroria që tashmë po heton këtë çështje, pasi gjatë gjithë kësaj periudhe ka patur pretendime të ndryshme që për momentit kur ka ndodhur ngjarja, por ajo çfarë duhet thënë është fakti se këto dy të rinj kishin paktën prej 7 vitësh lidhje me njëri tjetrin dhe martesën që e kanë bërë pikërisht në muajin qershor të vitit që lam pas, por duke qenë se pra kishin vendosur sërish që të komunikonin, aty ka lindur pra edhe këto përplasje dhe problematikat e tjera që ka kanë quar pikërisht në këtë fund tragjik të tërës 25 vjeçares Gjoana Nikollaj. Mirë, Elvis, të falenderoj për këtë lidhje direkte dhe për këto informacione që solle për ngjarjen e rëndë që realisht jemi të rënditur të gjithë. Të përshëndes, sepse po shkojmë edhe drejt fundit dhe më ka ardhur një mesazh dhe dua ta lexoj nga një qytetar që është duke na ndjekur, i cili thotë: jetoj në fshatin Brakull dhe prodhoj vetëm për veten time. Ju tregoni që kjo substancë duhet bler pa recet, thotë, por unë që prodhoj vetëm për veten time, ku ta gjej recetën? Nuk kam agronom dhe më duhet kjo substancë. Është një qërësim shumë i drejtë i bujkut apo i fshatarit, i cili për nevoja familjare apo qoftë edhe për nevoja të një fitimi minimal, sepse ne dim që fermerët sot janë në gjendje më kritike dhe në gjendje më të keqe që kanë qenë ndonjëherë në gjithë historinë 35 vjeçare të pluralizmit. Pra flasim për një fshatar që i duhet kjo substancë për dhe këtu është detyra përgjithëse e Ministrisë të mbjellat e veta. Që do të thotë agronomën, lenjëherë nuk kemi agronom. Pra është për të ardhur keq sepse është një profesion në zhdukje, por fermerët janë në gjendjen më kritike ku duhet që të marrin edhe nëse ka ndonjë plan për biznes të vogël familjar, duhet të paguajnë agronomin. Pra këto janë mungesa apo subvencionimet, cilat duhet t'i japi Ministria e Bujqësisë, që nuk i ka dhënë për gjatë gjithë këtyre viteve, pra e kam parë blektorin, bujkun dhe fermerin shqiptar e ka parë si një armik. Pra të gjitha gjërat këtu ne tani na vijnë nga importi për shkak të këtyre problemeve që vijnë nga kjo ministri. Dhe është momenti që të rishikohen dhe njëherë politikat ndaj kësaj shtrese, ndaj këtyre fermerëve, fshatarëve të cilët të paktën të nxjerrin shpenzimet e tyre, por edhe të kenë mundësi edhe për qytetarët e tjerë që të blejnë produktet e vendit, sepse të gjitha apo na vijnë nga Maqedonia, apo na vijnë nga Greqia, Italia dhe favorizojnë. Se po shkojmë drejt fundit. E dashur Fabiola, shkurtimisht lutem, teksa po dëgjoj gazetarin Elvis Sila që po raportonte për ngjarjen, reagove. Dhe si ka mundësi gjithë këto vite dhe familja se ka ditur që ka ekzistuar dhuna mes çiftit? Pikërisht, ato kishin 7 vite që ishin të lidhur ose të njohur, e thon ndryshe. Po. Dhe në këto 7 vite nuk ka ndodhur asnjëherë konflikte në të cilët vajza do t'ja raportonte prindërve. Konflikte tani çdo familje ka dhe çdo çift ka, absolutisht. Por në momentin kur ato kanë ardhur drejt ndarjes, normalisht kur ti je në konflikt fillon të kujtosh të gjitha konfliktet e mëparshme. Kjo vajzë a nuk i ka shprehur dhe shqetësimet e mëparshme? Pra ka qenë aq qetësekët gjëja që e ka çuar drejt vetvrasjes?
Pra mund të qenë diçka më e thellë. Më e thellë, Unë them që ka qenë diçka më e thellë. Mirë, po shkojmë drejt fundit, unë dua t'ju falenderoj nga zemra që ju pata të dyve sot në studio dhe diskutuam pikërisht për këtë fenomen të frikshëm në vendin ton, por vetëm 1 minutë kohë dua regjia sepse më duhet bëj mbylljen, por dua të përmend historinë e Bleona Matës, pasi me një nisëm që ne kemi hapur pikërisht për nënën e saj, regjia të më nxjerri GoFundMe që është hapur, duke falenderuar gjithë qytetarët të cilët e kanë ndihmuar zonjën Bukurie Mataj me ndihma modeste të shumta, le të themi, në GoFundMe, paratë e hedhura për ndihmën e zonjës Bukurie, por dhe numrin e llogarisë regjia ti më nxjerri sepse jam drejt fundit, ka dhe një numër llogarie që zonja Bukurie ka hapur, kushdo mund ta ndihmojë këtë nënë e cila kërkon ndihmën e çdo qytetari pikërisht për të mbledhur këto fondo dhe për të bërë kërkime për vajzën e saj të zhdukur. Ky është GoFundMe që është hapur, duke falenderuar të gjithë ata shqiptarë të cilët kanë kontribuar për zonjën Bukurie në shuma të ndryshme, por edhe numri llogarisë që është hapur pikërisht për zonjën Bukurie, kushdo që nuk ka mundësi të hedhë në GoFundMe mund të shfrytëzojë numrin e llogarisë së saj. Mirë, kemi ardhur në fund edhe për ditën e sotme. Unë ju falenderoj që ndrohet me mua deri në fund të programit dhe bashkë do të takohemi nesër me një tjetër histori, me një tjetër denoncim që ka ardhur në emisionin Pa Gjurmë. Mirupafshim.